Përshëndetje. Atëherë, cilët janë sot disa metodat të cilat na ndihmojnë ne për të marrë shpejtësinë e reaksionit kimik? Ne, kur kemi folur në fillim për shpejtësinë e reaksionit kimik, kemi thënë që shpejtësia e reaksionit kimik, si ajo mesatare, si shpejtësia në reaksionin që ndodh me stade e tjerë, matën me metoda të ndryshme. Cilat janë disa nga metodat që përdoren për matjen e shpejtësisë së reaksioneve kimike? Ndër metodat do flasim për një metodë që është metoda e marrjes së mostrave. Çfarë është kjo metodë? Reaksioni kimik ndodh në disa sekonda, në disa minuta ose mund të zgjasë. Ne kemi thënë që shpejtësia e reaksioneve kimike matet nga kinetika kimike dhe kinetika kimike mat praktikisht reaksionet që mund të matet shpejtësia. Cila është kjo mënyrë? Mënyra e marrjes së mostrave. Her pas here, në momentin të 1, të 2, të 3, të 4, marrim mostra, gjithashtu, pasi bëjmë matjet, mostrat ne zakonisht duhet që ti mbajmë në akull që të mos vazhdojë reaksioni me tutje. Hartojmë tabela dhe mbi bazën e tabelave ne gjykojmë për shpejtësinë e reaksioneve kimike. Ktu kemi një shembull ku bromuri i brombutani trajtohet me një disalkalin dhe formon butanol dhe bra. Kjo metodë përdoret zakonisht kur ne duam të masim për shembull harxhimin e reagentit ose harxhimin e formimin shpejtësinë e formimit të produktit për njësinë e kohës. Gjithashtu kemi edhe disa metoda të tjera që njohin në praktikën kimike siç është metoda vazhduar. Çfarë është kjo metodë? Metoda vazhduar përdoret në ato raste kur ne duam që të përcaktojmë nga pikpamja cilësore një reaksion. Për shembull, një ndër metodat është metoda ose ato që quhen matjet kolorimetrike. Ne shohim ndryshimin e ngjyrës, intensitetin e ndryshimit të ngjyrës. Kur ngjyra është e fortë për shembull, zbehet plotësisht ose zbehet pjesërisht, atëherë themi që ka mbaruar reaksioni. Gjithashtu mund të kemi reaksionin kur reagenti s'ka ngjyrë dhe japi një produkt me ngjyrë. Edhe në këtë rast, forcimi i intensitetit të ngjyrës është parametër që përcakton shpejtësinë e reaksionit. Kur ai nuk forcohet më, do të thotë që reaksioni ka përfunduar. Matja e përcjellshmërisë. Çfarë është kjo metodë matse? Duke matë përcjellshmërinë ne mund të përcaktojmë intensitetin me cilin zhvillohet një reaksion, pra shpejtësinë me cilin zhvillon një reaksion. Pse? Sepse disa reaksione shoqërohen me formim ionësh ose nga anësjellta ionët mund të shojnë në formimin e substancave elektroasianse. Pra duke matë përcjellshmërinë her pas here, ne mund të përcaktojmë ecurinë e një reaksioni. Për shembull, në një reaksion kimik që prodhon ionin, nëse përcjellshmëria nuk ndryshon më, do thotë që është formuar maksimumi i ioneve. Dhe metoda matja e fundit është matja e ndryshimit të vëllimit të gazeve. Shumë reaksione kimike shoqërohen me prodhim gazi. Atëherë, në preparate të posaçme ne masim vëllimin e gazit ose mund të masim në mënyrë të drejtë për drejtë edhe shtypjen e tyre. Duke matë shtypjen, ne kemi matë edhe vëllimin. Kemi edhe disa metoda cilësore. Për shembull, shpejtësia e reaksionit kimik për efekte praktike ose demonstrimi mund të matet duke parë për shembull ndryshimin e intensitetit të ngjyrave, thonë, të dëftuesve. Për shembull, një reaksion asiancimi ku ne hedhim në bazat forta fenolftalina me ngjyrë roz, kur ne i hedhim me pika acid, momenti kur ngjyrosit komplet acidi pothuajse ka mbaruar reaksionin neutralizimit. Formim flusave të gazit, peroksidi hidrogenit, në një reakcion më sipër, në nënvepimin e katalizatorëve jep oksigen që formon flusa gazi. Metalet shtirojnë hidrogen, e kështu me radhë. Pra gjitha këto janë një njësi matëse që ne mund masim shpejtësinë e reaksionit. Përfundimi i flusave të gazit do thotë që ka mbaruar reaksionin. Ndjen për shembull aroma karakteristike. Shpeshherë esterifikimi për shembull shoqërohet me aromën e frutave. Kështu që detyrimisht kur kjo aromë nuk forcohet më, do thotë që është vendosur ekuilibri. Metoda e formimit të matja e formimit të fundërisë. Shumë reaksione shoqërohen me formimin precipitati. Do thotë që kur precipitati bie në fund, reaksioni ka përfunduar. Marrim një ushtim. Propozoni një metodë për të ndjekur ecurinë e një e secili reaksion si më poshtë. Peroksidi hidrogenit vepron me mjedisin acid me jonet jodur dhe jep jod dhe ujë. Çfarë metode mund të përdorim këtu? Po ju kujtoj që jodi ka ngjyrë të errët të fortë, ngjyrë kafe të errët të fortë. Po, atëherë këtu ne mund të përdorim
metodën kalorimetrike. Po këtë që sa po e tham, peroksidi i hidrogenit jep ujë dhe oksigen. Çfarë mund të përdorim si metodë? Po, pra këtu mund të përdorim metodën e matjes së vëllimit të gazit ose matjes së presionit të gazit. Ionët bromat veprojnë me mjedisacid me ionën bromur dhe japin bromin dhe ujë. Po në këtë rast, çfarë metode mund të përdorim? Ju kujtoj që këtu kemi ione të ndryshme. Mund të përdorim matjen e përcjellshmërisë së tërësirës ose, meqense bromi ka ngjyrë kafe të sheltë, pra ka një ngjyrë kafe karakteristike, ndërsa substancat që janë në të majtë të reaksionit nuk kanë ionë, pra nuk kanë ngjyrë, atëherë ne mund të përdorim metodën kalorimetrike. Atëherë, disa përfundime në lidhje me shpejtësinë e reaksionit. Eksperimentalisht përcaktohen shpejtësitë e reaksioneve që praktikisht mund të matet shpejtësia apo jo. Pra, nëse ne duam masë një reaksion që ndodhet në miliardë në sekondës, nuk e masim dot, sepse nuk ka mjete për ta matur, por duhet ato matën zakonisht me metoda jo drejt për drejta që i përdorin kimistët në industri, në këto teknologji të ndryshme. Gjatë matjeve duhet të ruhen të pandryshuara kushtet e reaksionit. Kur bëjmë një matje të caktuar, për shembull, nuk duhet ndryshojmë temperaturën, po ndryshojmë temperaturën e sapo tham tek metoda e matjeve të këtyre të marrjes mostrave, ne thamë që duhet t'i fusim, t'i ftohojmë që të mos vazhdojmë tutje reaksioni. Dhe shpejtësia e një reaksioni duhet matet për një interval kohor të caktuar. Pra, duhet dim për shembull se sa minuta ose sa sekonda duhet ta përdorim hap pas hapi për matjen e shpejtësisë së reaksioneve kimike. Këto ishin disa metoda për matjen e shpejtësisë së reaksioneve kimike. Ju faleminderit.